Temperaturat në vendin ton po shënojnë vlerat maksimale ditët e fundit, kështu moti është ideal për të kaluar pushime në bregdet apo dhe në zonat malore. Meteorologët kanë parashikuar që dita e mërkurë dhe enjte të jetë ditët më të nxehta, ku temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritën të arrijnë në bregdet 23 deri në 30 gradë Celcius, në vendet e ulta 22 deri në 37 gradë Celcius, në vendet malore 16 deri në 31 gradë Celcius. Në zona specifike të Shqipërisë, maksimumi do të ngjitet mbi 39 gradë Celcius, vlera që pritet në veri perëndim të vendit, si në zonën e Koplikut dhe të Zadrimës. Këto temperatura të larta pritet të bien me 1 gradë të enten për të vazhduar të tilla deri javën e ardhshme. Ndërkohë sa i përket zjarreve, pritet rrezik i ulët në qarqet Gjirokastër dhe Korçë. Në qarqet e tjera pritet niveli moderuar, por në zonat e lokalizuara mund të ketë nivel më të lartë rreziku, konkretisht qarku Shkodër, qarku Lezhë, qarku Dibër, qarku Korçë dhe Gjirokastër. Ndërkohë, rreziku do të jetë më i lartë gjatë ditës së sotme.